jemi në pjesën e fundit, janë minutat e fundit të këtij programi të parë për ta mbyllur, mund kanë mbetur gjëra pa thënë nga panelistët në lidhje me çfarë kemi diskutuar deri tani. Dervishi, cili është shqetësimi më i madh sot? Nëse kanë hyrë në Teams, pse kanë hyrë? Cili është qëllimi? Sipas dyshimeve të tua. Po ta shohësh se ne bisedojmë dhe me njerëz me ekspertë ndryshëm. Dikush thot për shembull që, okay, po ato janë të dhëna të vlefshme. Pra ti merr të dhëna aty për një grup kriminal. Ja shet aty grupit kriminal, ta them, për X. I duhet dhe ai blen, të ofron lek. Mund t'ja shesësh edhe për qëllime terroriste. Etjera, etjera. Dhe dikush më thoshte që me shitje dikush që e vjedh dhe që ka atë si informacion, thjesht që ai arrin ta hap dhe të lexojë informacionin aty, mund të bësh shumë letha edhe 20 milion euro. Kjo mund të jetë një arsye. Një motiv. Por nuk është kjo. Nuk është kjo. Qëllimi ka lidhje me politikën. Qëllimi asaj tentative. Dyshimi i këtyre korave, le të themi. Jo, ka lidhje me politikën, sepse është politika ajo që po përpiqet gjatë dhe fort sot e kësaj dite, ta mbaj sa më të vogël këtë histori. Ta mundësish ta kyçë në një kafazë sa një dorë. Dhe ku e lexojmë neve këtë? Ka filluar që ditën kur ndodhi ngjarja. Që dikush, për mendimin tim është në rang ministri, mori në telefon në mes të natës drejtuesit e mediave që ishte dërguar emaili anonim. Dhe i bindi ata që të mos e publikonin. Pra duhet ishte për mendimin tim një njeri në rang ministri, jo më poshtë. Disa gazetarë. Të mos e publikonin, mzak, ose të paktën të mos kërkonin të mësonin më shumë. Disa gazetarë një mzak janë lumë të ruar që i ka marrë ministrin telefon, edhe ka që këfton do njëherë, sepse ky popull jemi, e tjera, e tjera. Pastaj, kemi shumë pak media të mëdha, plus televizionet të mëdha, që janë marrë me këtë çështje, se janë marrë fare. Janë marrë më së shumti një apo dy televizione të nivelit të dytë, dhe vetëm website-et. Dhe situata vjen duke ngushtuar. Dhe ka arrit deri atje sa të bëhet dhe ndërhyrje në motorët e kërkimit të Google. Në çfarë mënyrë? Po ja ta zem, unë kam bërë disa postime për këtë, kam bërë disa opinione. Po të kërkosh me emrin tim dhe me titullin e opinionit, del vetëm ta zem ajo e lapsit. Të tjerët mbrapa janë fshehur të gjitha. Edhe pse ajo publikua në 20 apo 30 sajte. Ka një tentativë për të zgjuar apo për ta mbajtur të mbledhur. Për ta mbajtur shumë të mbyllur dhe të zvogëluar këtë histori. Dhe mua kjo më çon te ideja që mbrapa është një interes shumë i madh dhe janë njerëz shumë të fuqishëm. Nëse do më lejosh të bëj një paralelizëm, mbaj mend dikur kur Vrana dhe Majdari në Aklaj arritën 3 vjet ta mbanin, të mbetshin anonim se kush e ka vrarë. Ata mbyllnin mediat, ata mbyllnin hetimin, ata mbyllnin politikën, ata bashkëpunonin me politikën. Aty kishte raste kur dëshmitarët merreshin në pyetje, para dite dhe mbas dite haklat i bënin atentat në mes të Tiranës, e të tjera e tjera të merre. 3 vjet, ata arritën të mbanin të mbyllur. Askush se dinte për 3 vjet që ata ishin vrasit Azim Ajdarit. E njëta gjë po më duket mua në paralelizëm me këtë histori. Njerëz shumë të fuqishëm, po shkojnë deri në, po kapërcejnë Shqipërinë, deri te motorët e Google-it, nuk e di si bëjnë, mbasi i bëjnë me email të thjesht, mbasi i bëjnë me lidhje që kanë ku diun. Ne por nuk dimë nga këto punë se si jemi ekspertë IT. Po përpiqen ta zvogëlojnë shumë si ngjarje. Karamuço, si mendon, ka lidhje me metamorfozën, ka lidhje me hetimet me dosjet e mëdha të SPAK-ut, hetimet e zyrtarëve, faktin që SPAK-u po hyn me themeli, me ç'kemi parë të paktën me rastin e Zotit Ahmetaj deri në lëvizjet e fundit, pagesa, hyrje dalje, domethënë mos ka një tentativë për ana, të ana subjektive për të kuptuar dhe për të pasur të gjitha materialet që mund të kompromentojnë nesër njërin apo tjetrin. Ana subjektive veprave penale është si ajo që rrugët e Zotit janë të pafundme. Arsyet pse? Arsyet pse? Nga ato më të thjeshtat deri dhe ato që quhen operacione shumë të sofistikuara teknologjike që nuk kanë të bëjnë thjesht dhe vetëm me Shqipërinë, por me një network ndërkombëtar se si funksionon. Shikoni kur na dolën të dhënat personale, disa prej tyre u shitën në dark web, dhe nuk u tha asgjë fare. Për çfarë qëllimi janë shitur, nuk di. Akoma. Akoma. Ndërkohë kemi pasur për shembull ishin hakerë rusë
që ndolli para ca kohës dhe arrestimet e tyre, ata volën një 500.000 llogari në Amazon. Dhe i shitën këto. Pra, ka sot rjetën ndërkombëtare, që të dhënat personale, kanë një vlerë. Janë produkt që kanë vlerë. Po përveç kësaj, interesi me çfarë zhvillimesh po përjeton Shqipëria këtë 3 muajt e fundit? Shiko, tim si... Ndryshimi i drejtuesve në policinë e shtetit në këto nivele. Shiko, në kuadër të shumë timeve që zhvillohen... Në këto kohëra, mund të lidhen me njëra tjetrën. Mungesa timsit është një... Ose më mirë, timsi dhe nga njëra mungesa ti përbën një alibi shumë të fort për t'i shpëtuar drejtësisë. Është njëra nga alibit shumë të fort. Dhe kjo ishte rreziku madh edhe kur bën sulmin iranianët vjet. Tashtu quhet iranian. Se mos fshiheshin të dhëna. Sepse mund të fshihen të dhëna dhe madje edhe kur ratim si ca kohë nuk morën vesh kush hyri kush doli nga Shqipëria. Ka qenë ajo kohë kur disa prej eksponentëve të krimit të organizuar ikën për në Dubai. Nëpërmjet kufirit toksor dhe pastaj morën avionët në shtetet e tjera. Dyshohet, a? Mos e marrim shumë të mirë që po disa prej tyre po sepse verifikohet në atë kohë kanë mbritur në atë destinacion. Ore u fol në atë kohë që edhe kanë sulmuar, nuk e kanë sulmuar timsin. Ajo me cilën ne shpëtuam nga Iraniani, megjithatë na doli nga ekipi i Iranit. Megjithatë un dua ta mbyll me këtë lloj konkluzioni. Me timsin është abuzuar shumë ndër vite. Në momentin kur ti futesh, se prandaj më pëlqeu ajo, po më ngjau sikur e tha voyeurism. Nga ai voyeurismi që është gjëja më e thjeshtë për të parë dhe për të hyrë. Në fakt, kjo nuk është se ka ndodhur me sistem, nuk është se nuk ka ndodhur më parë me sistemin. Ka ndodhur. Kushdo. Patjetër. Kushdo. Po, tim si ka një problem. Tim si ka një problem. Dhe informacionet kanë dalë dhe në media për vite të tëra, ku ka shkuar, kush dhe me kë. Kur futeshim në kur futen në Teams. Lëngjurm. Kush u fut? Për llogaritë ku? Dhe çfarë kërkoi? Dhe çfarë kërkoi? Po. Tani ka pasur hetime pas herës, diskutonin edhe me kolegët që pse ka kërkuar emrin e ministrit në Teams? Emrin e filanit politikan në Teams? Jam bërë hetime konkrete. Ka pas dhe masa. Po patjetër. Për masat nuk e di. Por, nga të gjitha këto, ne na rezulton që edhe kur kemi hetime, edhe nga këto Sky, Enrochete, Anome, po edhe kur kemi hetime nga mos i tram me këtë anomin, se ato dy para janë zbuluar, jo kjo e treta. Kur të hapet kjo. Jo, sa është edhe një katër BQ që do hapet tani. Po e përdorin tani BQ-n. E kujto se është sigurt. Do hapet ajo. Jo, po ja u them publikisht, BQ-ja është e kanë lënë derën hapur dhe po dalin informacione. Kështu që ata që po përdorin është një tjetër sistem i gjashëm me Sky-n dhe me ata që po e përdorin në Shqipëri aktualisht, ju thot një profesor modest i Fakultetit të Drejtësisë, hiqeni, shiteni urgjentisht, mbyllni llogaritë se ato që keni shkruar tashmë janë në serverat e policisë europiane. Po e bën për interes të tyre apo për interes të Jo, çfarë është marrë? Interesi të madh. Çfarë? Jo, sepse ju thon njerëzve që merre këtë ti, se është i sigurt ky. Thotën deri këtu. Pra, çdo gjë që prodhohet ka një derë hapur për ata që ju duhet më pas, sidomos për organet legjislatuese. Po e kisha kjo, është abuzuar shumë ndër vite. Janë bërë shumë hetime për këtë. Dhe të heqësh të do të thotë që ke një alibi shumë të fortë. Ke lëvizur, s'ke lëvizur, ke lëvizur, po edhe për bashkëpunëtorët e drejtësisë. Se në momenti që ti thua që ai ka kryer një krim, e di se provon do ka qenë në Shqipërinë atë kohë ose jo, ai që ka kryer krimin. Pra këtu krijon një konfuzion shumë të madh dhe mungesa e provave na çon papajsi për shumë prej këtyre personave. Shikoni pra se çfarë ndjeshmëri të lartë ne kemi jo pse i përmendim timsit. Jo vetëm. Sigurisht metamorfoza pastaj që sjell gjithë të dhënat e Skajit të enkroçatit. Do të thonë ndë që ka qenë një nga çështjet që po diskutohet, sot do donte të provonte. Ti japon një kazus. Ja vetëm një kazus për të mbyllur. Të dhënat e timsit minimalisht. Për ta mbyllur. Nga i Albania na morën gjurtë gishtave. Nuk dihet ku janë. Me ato gjurmë gishtave, një vend ngjarje, një autoritet i huaj, vendi jo mik, mund na e marrë, na e futin në laktuzet, na e lënë në vend ngjarje dhe thotë këtu ka qenë filani me filani. Deri këtu? Po po deri. Kaq e rrezikshme. Për ata njerëz që kanë dëmtuar interesat e një vendi jo mik, duke qenë qytetar shqiptar. Tani, e vetmja gjë që unë mund të justifikohem që s'kam qenë në atë vend ngjarje dhe ti e kanë manipuluar atë provë, gjumë timin gishtit, është timsi, që unë s'kam udhëtuar, nuk kanë dalë, s'kam hyrë në të territor. Atëherë, nëse timsi se ekziston ose është dëmtuar ose ka të dhëna të hequra, të fshira etj etj, çfarë ndodh? Po shqyr që kemi një çatimbi kok, një kujdestar, i cili është pronari i vërtet, i vërtet i asaj gjëje që garanton që disa prej këtyre nuk ka ndodhur dhe disa nëse ka ndodhur do jetojnë në mbarë përgjegjësi deri. Dhe shqyr që pronari nuk është në ekipin e ri thuaj. Dhe unë besoj që pronari është gjithmonë ekipi. Që të themi, do është gjithmonë ekip i ri dhe i vjetër. Është gjithmonë trajner pronari. Po, fikse gjithmonë trajner.
Për Teams-i nuk është vetëm çështja sensitive të dhënave personale. Çështja Teams-it është diçka më shumë se përse e te kalon dhe atë që quhet inteligjenca policore, sepse ndërhyn shpeshherë dhe në sistemin e drejtësisë. Në Teams duhet kuptojmë që janë të tëra të dhënat e personave që kanë masa sigurimi personal të caktuar nga gjykata, ata që janë ekzekutuar dhe ato që nuk janë ekzekutuar. Në Teams janë çdo person i dyshuar që është kontrolluar për një X problem në një pikë kalimi kufitar të Republikës Shqipërisë. Në Teams është gjithçka që ka lidhje me dyshimet dhe tendencat e personit që lëviz. Ky person është i dyshuar për trafik klandestinësh, atëherë ka një shënim në Teams ku është kontrolluar në filan pikë kalimi dhe çdo pikë kalimi tjetër bën kontroll. Pse e them këtë? Sepse krijon një rrezik shumë të madh sesa ç'krijuan dalje të dhënave nga patronazhistët, dalje të dhënave të pagave, dalje të dhënave nga Albania dhe së fundmi dalje të dhënave nga Teams-i. Teams-i diçarishte neve të tërë shpinë, po themi hakerimet e përgjithshme, ne e zbuluan sa karrige kishim, sa pirun kishim, sa pjata kishim, Teams ishte çelësi i derës. Tashi na morën dhe çelësin e derës, kështu që ne tu le të rritja dorëzojmë çelësin qeverisë, edhe në shpinë tonë gjithçka dihet tashmë nga qeveria nga gjithkush. Të paktën për këtë çështje, ose si e ke intuitën për shkuarjen deri në fund. Intuitën për shkuarjen deri në fund e kam që prokuroria e juridiksionit të përgjithshëm në rast se gjatë hetimit të saj do të konstatoj element që kanë bënë me dashje për të ndërhyrë me të qëllimshme në sistemet kompjuterike, duhet automatikisht të kalojnë në prokurorinë e posaçme këtë dosje, sepse këtu kemi të bëjmë me një grup, jo grup strukturuar, por me një organizatë kriminale e cila për interesa jo vetëm financiare, por edhe interesa të ndryshme, të cilat çojnë deri në rrezikun e sigurisë kombëtare, kanë ndërhyrë në sistem Teams, që është sistem i sigurisë kombëtare. Beson që prokuroria do t'i shkojë deri në fund? Po, mendoj që duhet, është e detyruar t'i shkojë deri në fund, sepse ju a thash dhe pak më parë. Në rast se nuk i shkohet në fund, të paktën njerëz nga çështjeve nuk kemi fuqinë parandaluese. Nuk di se çfarë mund t'na marrin më nga privatësia. Ka dhe elementin përveç këtë, ka dhe elementin me fjalë që duhet ta marr spaku, ka dhe elementin se kush janë personat e përfshirë janë drejtues lart, edhe më lart apo. Po, tjetër. Unë do pra, për mendimin tim, gjithë kjo histori, po të shohësh dhe kur janë bërë emërimet e këtij ekipi të ri, është menjëherë mbasi kanë dalë përgjimet ose më saktë kanë dalë nga sistemi Teams të dhënat për Arben Ahmetajn, vizat e tij shtetit me Mirel Martirin e tjera tjera që ishin të dokumentuara që nga viti 2012. Ose më saktë një moment kur po kuptohej që Partia Socialiste do fitonte zgjedhjet, dhe kur ato mishtrat si Mirel Martiri e tjera po e nuhasnin, janë lidhë me Arben Ahmetajn dhe kanë bërë ato, si të është që kanë paguar ato hotelet e shtrenjta, ato qeve e tjera. Pra, kur doli kjo gjë dhe bëri një buo të madhe, pra kjo po vinte nga Teams, u habit dhe kryeministri, ose të paktën bëri sikur u habit. Unë mendoj se kjo ndërhyrje në Teams është bërë pikërisht për të mataruar ndonjë gjë që të mos na dalë dhe ne si Arbeni. Unë kështu mendoj se është. Në rastin më të keq, imagjinata mund të shkonte që ata po e marrin Teams-in, po e hapin, po e zbërthejnë, si thua, po lën mundsin jo vetëm ta shohin, po dhe të ndërhyjnë. Dhe po pastrojnë ato gjëra, pastaj një tentativë të largë, pra në imagjinata më të keqe, një tentativë të largët, po shkatrojnë ato që është dhe po fusin, po na servirin këtë si kopjen si të vërtet. Kjo është në imagjinatën më të tmerrshme që mund të mendosh. Dua të rimar për mbyllje, për para se të thotë edhe Besmiri, po do t'ja lë Besmirit fjalën e fundit, atë që tha Karamuço pak për para, që qëllimet për këtë veprim janë si rrugët e Zotit që janë të pafundme. Kështu që çdo dyshim derisa prokuroria të vërtetojë nëse ka realisht baza apo prova për gjitha dyshimet që i ngre opinioni publik, i ngren ekspertët, po mund t'i ngren me shpresë edhe prokurorët, të marrin një përgjigje përfundimtare nga institucionet e drejtësisë. Besmir, fjala e fundit. Çfarë pret? Çfarë përgjigje pret? Nga gjithë kjo rrëmuj pyetjesh dhe vrull pyetjesh që vinë dhe shtohen ditë pas dite në lidhje me këtë çështje. Cila është ajo më e rëndësishmja që dikton një përgjigje? Ka ardhur momenti që të kemi një raport teknik. Pra nëse kemi të bëjmë me një backup i ligjshëm, i cili mund të jetë një backup i ligjshëm, mund të jetë vërtet ato që institucionet thonë, por duhet të kemi një raport teknik. Dhe ky raport teknik duhet të vërtetohet
na organet e drejtësisë, duhet të vërtetohet na prokuroria dhe duhet të vërtetohet na gjykata. Pra ka ardhur momenti që të flasim me fakte. Nëse kemi rrjedhje dhënash, nuk duhet harrojmë diçka. Të dhënat janë pushtet. Pra ai grup, ai institucion, ai person që do ketë të dhëna, kupton që do ketë pushtet mbi shtetin, pushtet mbi personat, pushtet mbi biznesin, pushtet mbi gazetarët dhe mediat, pushtet mbi qytetarët. Dhe kuptohet që pushteti varet se si do përdoret. Pra këtë duhet të kuptojnë gjithë. Pra nuk kemi të bëjmë thjesht me disa dhëna personale që dolën, por kemi të bëjmë me një tërësi dhënash që është cënuar totalisht integriteti i qytetarit shqiptar, i biznesit shqiptar, i medias shqiptar, i institucioneve shqiptare. Dhe besoj që ka momenti që duhet kemi persona të cilat vendosen para përgjegjësisë. Rrjedhja parë ka ndodhur në vitin 2009, ku doli databaza e nxjerrjes civile dhe kemi një vazhdimësi ndër vite, sidomos 3-4 vite të fundit. Dhe nuk kemi qoftë një person të vendosur para përgjegjësisë penale, qoftë dhe minimalia morale. Ka vazhdojnë kemi njëjtat institucionet, njëjtë drejtues, njëjtë qasje ndaj qytetarëve dhe ndaj medias. Shumë faleminderit Besmir për gjithë mendimet, analizat, po mbi të gjitha edhe pyetjet edhe shqetësimin, si shumë të tjerë. Nuk kanë qenë të shumtë në këtë rast, por janë të gjithë për t'u falenderuar që e kanë ngritur shqetësimin për një çështje që duhen të jenë të shqetësuar të gjithë. Faleminderit Karamuço, faleminderit Dervishi, faleminderit Zoti Beçi, faleminderit gjithëve që na ndoqën. Takohemi nesër përsëri në orën 20:00 në ekranin Euronews Albania për natën e dytë të reviews në këtë fillim sezoni.